Me 14 qershor 2002-ën jam dalë me Sllobën në Hagë, edhe ja nisën ajtën në veti Slloba. Në veti Slloba, tha, qysh pse e ikë prej shtëpie, thash, qysh mos me ikë, thash, se keni bo masakra, ku keni bo? Thash, në Prekaz, në Qereze, në Likëshane, në tana unë, thash, keni bo një zbice, pjengjej, krushë, atje, atje, krejt, s'musha me janë gjë krejt. Thash, keni bo masakrat, më dhaja, tha, kush ka bo? Thash, kanë bo shkit tu, thash, paramilitar, çetnik, ushtar, polic, thash, tu të kanë bo. Tha, s'o vërtet, thash, ja, kjo është e vërtet, thash, që unë jam dëshmitar i gjallë, thash, si më shtu petu, thash, Zoti më ka ftu, thash se ata më kanë vra mu, thash, po Zoti më ka ftu.